Dali Baj, duhet të pyes pak edhe nëse mund ta quajmë derbi përballjen mes Erzenit dhe Teutës, Shiaku me Dursakët, mund të quajmë derbi? Derbi është derbi Durrësit quhet. Erzeni me trenerin Gjevail Kaplani po bën një paraqitje të shkëlqyer. Dikush mund ta quaj befasi, unë s'do ta quaj befasi, një vijshmëri që nga javë e parë e kampionatit, një vlerësim ashtu siç duhet, një ndërtim i një skuadre me një konstruksion me të vërtetë të mrekullueshëm, me futbollistë të cilët japin shpirtin në fushën e lojës, me një staf teknik me të vërtetë të admirueshëm, me një tifozëri e cila ndjek skuadrën e saj, mos harojmë as pak që ndeshjen në Kukës kanë mbritur nga qyteti Shiakut rreth 3500 tifozë, por i kthehet sporti si në vitet e para pas lirimit tek Erzeni Shiakut. Është një trev dashaninëse e futbollit shqiptar, është një trev e cila kërkon të ri për të rinjë tradit. Askujt mos i duket çudi që Erzeni është një skuadër e një qyteti të vogël që kërkon të shkruajë një histori të madhe. Kush kalon nes, një me një ndeshje e parë? Unë mendoj sepse Erzeni është më pranë, pavarësisht edhe pse Ed Martini ka një përvojë me rikthimin e presidentit Teuta, qoftë në kampionat, qoftë në kupë, qoftë në superkupë. Ai ka arritur përpara disa sezone të marrë të tre trofet tek skuadra e Teutës, kërkon përsërisi suksesin, së bashku me trajnerin Gjevail Kaplani janë dy miq të mirë, do të shpalosin vlerat më të mira. Mendoj se Erzeni është pranë kalimit.